biletat munguara, po prishin një kontratë për të cilën garantoj qytetarët e këtij vendi se do gjobiten më së paku 500 milion euro. Po prishin një kontratë dhe po prishin kontratën vetëm e vetëm se e panë që Bexhet Pacolli nuk ka normen të njohë atyre aksionet që këta pretendojnë se kompania turke ja ka dorëzuar Bexhet Pacollit për në prodhësi të tyre. E kuptoni? Pra, këtu është një treshe faqezez, Edi Rama, Lubi Balluku, Taulan Balla, të cilët kanë përdorat ortakun tjetër të ndërtimit për t'ja marrë Pacollit aksionet. Pacolli aksionet nuk i jep. Është biznismen me eksperiencë dhe duket se nuk plotëson pazarin e tyre, kërkesat për pazar. Janë më qesharakët në botë proceset ndaj kësaj dosje. Dhe dëshmia që Pacolli ka bërë, si u thirr nga Belinda dhe si u Belinda u veçue me biznismenin turk, e tjerë, dëshmojnë qartësisht se Rama, Balluku dhe Taulanti janë pretendentet më kryesor për aksionet që turku ka dorëzuar. Historira mafioze, korupcionit të pa para, ju kujtohet ju, nuk e harroj ndonjëherë, kur Belinda Balluku, e cila për hir të zvërtetës, do ta them këtu, që në çdo rafsh përfaqëson një nulitet njerëzor, një turp njerëzor, absolutisht, në çdo rafsh, vraponte në Kërni dhe deklaronte se Vlora do ketë aeroportin më të madh në Ballkan. Me gjithë që se ndi, duke treguar veten se Ballkani nuk ka një ignorante të dytë se ajo, e cila nuk din as të maskoj vjedhjet e saj, se të pretendosh të ndërtosh në Vlorë aeroportin më të madh të Ballkanit, do të thotë të gjobisish shqiptarët me një gjobë të tmerrshme. Vlora është një destinacion turistik nga më të mrekullueshmit, por Dubrovniku është gjithashtu një destinacion turistik dhe historik nga më të mrekullueshmit. Dubrovniku ka një aeroport shumë të mirë, por nuk ka as aeroportin më të madh të Kroacisë, as të Ballkanit. Po pse donin këta Rama dhe Balluku në të madhin aeroport në Ballkan në Vlorë, për të bërë vjedhjen më të madhe në Ballkan me një aeroport. Kjo ishte një histori dhe që ta dini ju, tani ta mbërni vesh, kur ndërtohej aeroporti që i zhduk Flamingot, aeroport, Flamingot i zhduk, dhe unë të vetëdijshëm se e vërteta është që Flamingot, pasi të fillojnë fluturimet në atë lagunë, nuk kanë vend më. Imagjinoni ju duke u fluturuar avion mbi lagunë.
Dhe për të mbrojt, sepse nuk është se ngritem, ne ngritem shumë çështën e aeroportit. E ngritën dhe disa mjedisor, ç'është e vërteta. E ngritën. Po për të mbrojt nga protestat, aty ditë e natë ishin të stacionuara 30 mikrobuza dhe autobuza policie të gjitha llojeve të policisë. Sepse Rama dhe Lubia mbronin pronën e tyre. Kjo është e vërteta. Shkojt në të njëjtën, zoti Berisha, po shkojt në të njëjtën situatë dhe dëm financiar edhe për çështjen e portit të Durrësit, meqense investitori i saj tashmë shpreu ripenduar për këtë investim. Siç e din, ne në mënyrën më të përsëritur kemi denoncuar aferën e portit Durrësit si aferën më të madhe korruptive në Europë. Nuk ka asnjë aferë tjetër në ndjenin time që arrin në shumën 4 miliard euro siç arrin porti i Durrësit. Më në fund, gjithçka doli në dritë e diellit si një aferë mega kriminale e Edi Ramës, ai që pretendoi të ndërtoi Dubai në 1001 netëve të Ramës Dubai City, ai la shnën, bëra gabim dhe kaq. Bëri gabim duke ndërtuar pallate që zhyten në rër, humbasin në rër që ndërtoi, me Edi Ramën dhe Edi Rama nuk thot një fjalë. Përveç kësaj, ai Edi Rama ka gjobitur shqiptarët me 1 miliard euro të port që duan për portin e ri. Kjo është afera korruptive më e madhe në Europë. Shkon në total 5 miliard euro. Isha, duket se tashmë në gusht është rihapur sërish çështja e pagave të gjyqtarëve dhe prokurorëve, shoqatat e magjistratëve para pak ditësh në fakt kërkuan zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuese, duke akuzuar Partinë Socialiste se ka djegur dhe Parlamentin më saktë që ka djegur afatet e përcaktuara nga kjo gjykatë, por ndërkohë Partia Socialiste ka depozituar në fakt projekt ligjin e saj sa i takon pagave të gjyqtarëve të prokurorëve, duke parashikuar një rritje prej 0.2% mund të themi bazuar në pagën referuese të presidentit. Cili është qëndrimi i Partisë Demokratike për çështjen e pagave dhe gjyqtarëve, duke qenë se është rihapur sërish si debat, dhe a do e miratoni ju në parlament ndryshimet e propozuara nga Partia Socialiste? Qëndrimi i Partisë Demokratike është shumë i qartë. Zbatimi i vendimit gjykatës kushtetuese kusht themelor për funksionimin e shtetit ligjor. Zbatimi i vendimit gjykatës kushtetuese nuk është gjykata kushtetuese me vendimin e saj që ka përmbysur piramidën e pagave në Shqipëri. Është Edi Rama me politikën e tij pejgamberëse që ka përmbysur atë. Është Edi Rama që përcaktoi rroga për prokurorët e skapit më të larta se për anëtarët e gjykatave kushtetuese dhe kryetarët e gjykatave kushtetuese të gjithë rajonit.